Kush është deputeti që ju kontrollua banesa nga SPAK? Njoftim. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK ka ushtruar kontroll në banesën e një deputeti të Partisë Socialiste, pjesë e legjislaturës aktuale. Operacioni u krye disa ditë më parë dhe sipas burimeve konfidenciale, gjatë kontrollit janë sekuestruar shuma të konsiderueshme parash, si dhe dokumentacion që konsiderohet komprometues në lidhje me aktivitetet zgjedhore. Paralelisht me këtë ndërhyrje, një delegacion i nivelit të lartë nga SPAK dhe Byroja Kombëtare e Hetimit BKH zhvilloi një takim pune me drejtuesin e prokurorisë Elbasanit, Kreshnika Jazi. Fokusi i këtij takimi ishte analiza e curisë së hetimeve aktive, shkëmbimi i informacionit operacional dhe përmirësimi i metodave hetimore për të ndëshkuar ata që tentojnë të manipulojnë procesin zgjedhor. Burime pranë grupit hetimor konfirmojnë se hetimet po përqendrohen në disa raste të dyshuara për blerje votash, kërcënime ndaj votuesve, abuzim me burimet shtetërore gjatë fushatës dhe përfshirje të personave me precedent penal në procesin elektoral. SPAK ka paralajmëruar se do të ndjek çdo gjurmë të abuzimit dhe nuk do të toleroj asnjë shkelje të ligjit në emër të pushtetit apo votës së qytetarëve. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.